Një aksident tragjik është shënuar në orët e para të mëngjesit të së enjtës në autostradën Tiranë-Durrës, ku 18-vjeçari Arles Troplini humbi jetën pas humbjes së kontrollit të mjetit të tij dhe nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra. Viktima është djali i biznesmenit të njohur Fatos Troplini, pronari disa bizneseve në Durrës. Ai studionte në një universitet privat në Tiranë dhe lajmi për ndarjen e tij nga jeta ka tronditur miq dhe të afërm, të cilët kanë shprehur ngushëllimet e tyre. Para ditën e sotme, 18-vjeçari u përcoll për në banesën e tij të fundit. Njoftimi, më datë 22/8/2024, rreth orëve të para të mëngjesit, në autostradën Tiranë-Durrës, shtetasi atë 18 vjeç, duke drejtuar mjetin tip Volkswagen, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e tij dhe automjeti ka dalë nga rruga duke rënë në kanal. Drejtuesi i mjetit është dërguar në spital për ndihmë mjekësore, por si pasojë e dëmtimeve të marra ka ndëruar jetë më pas. Materialet i kaluan prokurorisë, njofton policia e Tiranës.